Zona e spitalës e cila gjendet në periferi të qytetit, vion të përballet me të njëjtën problematik prej vitesh, përmbytjet, një situatë që përkeqësohet me afrimin e sezonit të shirave. Banorët thonë se kanali nuk është pastruar plotësisht prej vitesh dhe bashkia nuk ka marrë asnjë mas, pavarësisht se premtimet nuk kanë munguar. Prej më shumë se 5 vitesh, lagje numër 15 të qytetit, kanali i ujrave të larta nuk është pastruar, duke dalë kështu jashtë funksionit. Kur ishte sistemi i parë, u pastrohte 2 herë në vit. Tash i herën 5 vjet, ka 5 vjet që është pastruar ky kanal. Tash pastrojmë më fare. As nuk më çajnë kaptinën. As komuna, as bashkia, asnjë. Këtu derat ujërat e peshkut, fabrikët peshkut e përgatisin peshkun. E ujërat e zeza këtu gjithë vinë, nga durësi këtë nej. Të shi që falë kemi ne të shi ti marim ere këti. Nuk është i zoti, ose kryeministri, ose bashkia, ose ajo komuna, që të vinë të analojnë këtu edhe kërkojnë votimet pasaj, ne votimet, qa votimet shkërkojnë e kurse, shive. Skandal! Sa herë që bje shi për mëtët? I hynë familjarë në shpi. Ja, këne i hynë. A ne delë turë në gjatët. Që është përtësi e madhe, nuk e ti, e që kërkojnë ta nga këta banorë këtu. Për ne kjo duhet merët masas shpedi. Thanë një bashkia, doli ajo goza, tha që do të bëjmë tubo. Do të mëllim. Ku është? Kur do mëllët kjo? Kur zdesin të banorët, atëherë do mëllët. Për ta jetesa është bërë e pamundur dhe prandaj ka nisur të ikë nga kjo zonë. Katër herë jam këtu unë. Çi këtu? Askush nuk trokitën derë. Më thanë, si e ke hallë? Po vinë bjen policinë, thotë do të fusë kapatorin këtu në rrugë ekzistuese, shifordi. E kam bërë 5 milion pare me parat e mi që mos më hi ujti. Ma shemi avlija, ujti. Sepse shifë si janë urët, që që blok kimika, po thonë që të vide bim skavatorin me pastru, kjo po shkon një jetë. Bëjmë për gjepët atyre, jo për poplin. Kështu që mu ka mërzit shpirti për kërkoj me insistim që të hiki për këtu kaman tabelen. Nuk jetë dojtë dotë. Panorët deklarojnë sekretarja në detyre bashkisë Durrësit, Emiriana Sako, u ka premtuar se të ta zgjidhë këtë problem, po deri më tani, situata vijon të mbetet e pandryshuar për këtë zonë, e cila nuk është e vetmja që përmbytet sa herë që bie shi në qytetin bregdetar.